Një gjithë vogël për shumën si shkëputja jote nga 15 vjetë me Florin dhe Fridocat. Gjithë shka që ndjej është mirënjohje. Dhe duhet një mirënjohje që nuk do të ndryshe asë njerë dhe do tjetë deri në fund jetës time. Sepse unë jam rritur, jam formuar artistikisht për ti dhe kam mësuar shumë. Dhe nuk do t'a egzageroja, as pak nëse të thoja që ne të dy praq vite që kemi punuar, që nuk janë pak, kemi mendoj që kemi bërë revolucion muzikën moderne shqiptare, si në performancë, si në këngë, si në çdo detaj të karierës time. Unë nuk flas asnjëherë dhe njerëzit shqetësojnë shumë për këtë gjë. Por në fakt asnjëherë s'ka folur. Nga të dy anët. Po. Kështu që ishte një... Unë nuk e harroj kurrë rrënjët, por më duhet të ndjek dritën tani. Sa e bukur. Shumë e bukur ishte kjo. Ke super lajm gjitha portalet për 5 minuta nga tani. Ama e vetëm lajme nuk dua. Po. Atë jap çikat atë. Okej. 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 Të bëj ta nik shpas si zonjë shtëpie. Është një zonjë në Rumë që po shkon të marrë dhall. Është vetëm gjë që kam frigorifer. Është frigoriferi. Jo, jo, s'ka gjë. S'ka problem. Frigoriferi. Miu thyen kokën te frigoriferi i saj. Nuk kam absolutisht as vetëm një dhall edhe diçka se ti vere. Shpresoj të jetë verë, do nëse në gjante si e verë. E ke bërë analiza ti? Po do bësh gjë analiza të ko? Se? Se që ishte një gjë si verë atje, në një shise. Shpresoj të jetë verë. Se kishte një shie si ngrotë, edhe pse ishte një fukur e ferë. Valla që s'dojë ta pije kur. Gëzuar. Nuk du pije. Një pije, pije. No, no. Një po të apish. Po të apish. Oma. Po të apish. Po. Ua, sa mi shqika e mirë. Ti ke përta? Nuk ha këshu. Se? Jo, unë nuk ha. Se sa qëkodata? Nuk ha se zdo piro qakot, haj. Qatë të? Piro! Piro! I got you!